Në respekt të muajit Ramazan, deputeti në Kuvendin e Shqipërisë Lodovik Hasani shtroi iftar në qytetin e Pukës. Përveç agjeruesve, nderuan me pjesëmarrjen e tyre meftiu i Pukës Gëzim Kopani, kryetari i bashkisë Puk Rok Dodaj e të tjerë. Në fund të iftarit, përshëndetit pranishmit deputeti Lodovik Hasani, i cili pasi falënderojt pranishmit për pranimin e ftesës, tha: Adresim Ramazanve, faleminderit e shumë për pjesëmarrjen këtë iftar. Unë do ta filloj fjalën time me një falënderim ndaj Zotit për mundësit që më ka dhënë mu që të bëj një gjë aq të vogël, por një diçka, një shej për komunitetin musliman të Pukës. Jo me buqetin e shtetit, me fondet e buqetit e shtetit ose me ndaj tendri, po me xhepin tem, me djersën teme, më ka dhënë i malli Zot fuqinë që të mundem me ju bëj diçka për ju. Kam thënë disa vende që për mua është krenari që jeni pukjan. Jam i bindur se edhe ju këtë mendim keni. Dhe jam thënë me tanë bindje vjo, plot. Këto janë themelët e Burnis, Puk, të Besës, Bujaris, por dhe të harmonisë fetare. Fal. Miftiut, falëve për iftin Komitetit Katolik. Lidhja jonë, pavarësisht që i përkes një feje tjetër, me muslimant është shumë e thellë. Marit e min Puk, e Gaz Kuqin, shpëtimin, janë bi 300 vjeqare. Zuz gjatëm, por do të thoja një gjatë për muajin e Ramazanit. Zoti ja pranoj sakrificën tuaja. E kuptoj këtë sakrificë që po bani ju derisa privohej edhe nga ushqimi. Lutjet tuaja ndaj Zotit, Zoti ja pranoft. Agjerim sa më të lehtë. Paqe, harmoni, begati, paqe të tanë jetën familjet tuaja. Në fjalën e tij miftiu Gëzim Kopani, pasi theksoi respektin dhe bashkëpunimin e deputetit me miftenin Puk, ndër të tjera tha: Mirë se keni ardhur në iftarin e shkruar nga deputeti i Pukës Lodovik Hasani. Në shenjë respekti për agjëruesit e Ramazanit. Allahu inshallah ja shton bereqetin. Në emër tuaj, unë i shpreh falënderimet e veçanta për shtrimin e këtij iftari, të cilën në fakt që vjet më ka thënë se unë do të shtoj edhe iftare të tjera. Dhe ashtu ndodhi dhe e mojti fjalën. Dhe në emër të tuaj, unë e shpreh falënderimet të ti dhe për të gjitha ato kontributet që bën me të mirë të komunitetit pukjan, jo vetëm musliman, por edhe të tjerëve. Dhe në pjesëmarrjen e ti me ftesë të deputetit edhe kryetari i bashkisë Puk, të cileve unë juroj suksesin e fund të tyre. Një të veçantë edhe për atë premën që ka dhënë të ekipi të rëvunit deputeti, që ka kalu në play-off, apo? Jo, kështu që suksese edhe skuadrës dhe ekipit të Dërgunit. Iftarin e përshëndeti dhe kryetari i bashkisë Puk Rok Dodaj, i cili ndër të tjera theksoi: Unë do ta falenderoj miftim për ftesën që më ka bërë sot në emër deputetit i cili ka dhënë mundësi që ju më pas këtë darë shtrume prej ti. Unë e kuptoj edhe mirësi në ato bashkëtesën që ne e kena në vite, kumari e gjona, nuk ka dalime. Kështu që unë për tanë ju përshëndetje më të mira, në familje, në punë, në jetë kudo, bashkia Pukës e drejtuar prej meje, me ekipin e me tanë, të paktën në harmoninë, burninë, paqen, te do t'ja afrojmë çdo ditë më shumë. Qa është e mujton për me bëjë gjonat bukra për Pukën, ne do t'i bëjmë njëherë së bashku. Kështu që mërësi për tanë ju, besim, shpresë edhe harmoni gjithmonë së bashku në. Mirështu ju falenderoj shumë dhe për festë. Në fund, të pranishmit falenderuan deputetin për shtrimin e këtij iftari.